Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur në ABC-n e mëngjesit, edhe sot për të çelur një tjetër ditë të përvëluse, të nxehtë. Urojmë që termometri mos shkojë aq shumë sa dje, por vetëm mund të urojmë se nuk e kemi në dorë. 29 qershor 2022. Pse? Se është vrap. Nuk e bër më shumë ritëm. Mirëmëngjes Romina, mirëmëngjes. Faleminderit që kam si floor manager. Mirëmëngjes Bora. Mirëmëngjes Keli. Po shumë vap nga po nuk e ndjen. Edhe në mëngjes kur u qua, në 5-6 mëngjesi vazhdon të ishte vap. Si do bëjmë? Jo, nuk e. Shtuhet ende nga qeveria se ti i di këto lajmet. Si e ka të nxehtë ftoht? Do ketë shi në fundjavë. Wow. Wow, kush e lajmëroi këtë gjë? Shërbimi meteorologji. Un habitem se si këta nuk kanë bërë një ministri të shiut, domethënë. Shtun të diel edhe hën, edhe mart, më duket do jetë shi. Më duket se nuk e kanë tamam. Të martë nuk e di tamam. Udhëj si dje ka bërë. Po fundjava shi. Pse? Nga vapa. Ka qenë në Spanjë, ka qenë në Spanjë, në Spanjë është vapa. Është gjë vapa. Ka marrë pjesë në një takim. Jo takim, në një lloj ceremonie të mbretit të Spanjës. Po. Speakeri që duhet ta prezantonte nuk e njifte. Nuk e njifte për drejsh, po pra. Nuk e njifte, nuk e njifte. Më vjen keq, edhe tha, jo, shumë i sjellshëm speakeri tha. Kërkoi shumë ndjes, por nuk i njeh. Nuk i njeh, nuk i njeh, nuk i njeh. Thuhet që as mbreti i Spanjës vet nuk i njihte, po ky është tjetër diskutim. Ishte nga ato takimet rutinë me qytetarët. Spanja ndjehet e fyer, ka filluar mocionin e abdikimit të fronit mbretëror. Ndërkohë që në Elbasan udhëheqi një jetë, gjithë thonë omret. Ofrate. Omrisa. Diçka e tillë, diçka e tillë. Pra, në bazë latine, ai është mbret. Por nëse nuk ka rëndësi kjo gjë, e rëndësishme është që mbret është secili në shtëpinë vet. Po, si ke fort. Po, pra. Romina është e shpirtë. Nga që është tek full Romina. Ska tjetër. Mirë, mirë, do ketë, se shpejti besoj dhe mund. Te ju jam kurios dhe kush është, që ju që jeni shumë persona. Një mbret ka. Puna është se kush mbretëron. Bravo, shiko. Nëse e kërë, është si eksperiencë. Po juve në shpirtë, mund. E kuptoa, e kuptoa, gjithandej, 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 gjithandej. Me jetë, në këtë loj mbretërie, biza tron paqa dhe harmonia, ta një ka në intrig të vogël, pa dyshim, por jeta bëhet më e bukur, kur? Kur ka bashkëpunim. Kur ka bashkëpunim, do më thënë, kur... Dhe qa bashkëpunimi se... Kur vjera bashkëpunon me nusën, pra, në këtë rast, si du të themi tyre, mbretëresha, do nuk e ditë. Po, sa bukur! Asta bukur, vërte. Për shëndes vjerën ti me se ti qërë shkënë të mëngjes. E gjete vetën të kjo video, për? Po, e gjete vetën. Në fakt, unë, Romina e di shumë mirë kërë ndaj bisedat me të, unë me zi presë që pas punë që të shkojë të sakoj vjerën ti me, sepse, realisht, jam dëshmitarë. Në ka e njëri që me zi presë që të shkojë të atakoj se bëjmë cakë shumë. Po kjo, po ajo, po kështu, qa ishte, qa shkojë sot, si isha, ishe lykshu, si ishe lykshu. Mamin e duar shumë. Ke më, do më, vëtoj në gjithë për mamin tim, do më thëmë e ki edhe. Po ja, ti s'na e ke dhe ndirin që ta njohim nga... Në shpije ke, më të shkërë. Në e silë në një ditë tëftuar. Këtë silë me? Mamin. Kështë emision privat, do më. Nëjse, do më. Për shëndesim dhe mamin e kjeri ti. Pa tjetër, jemi që jemi, do më. Me kjera fjalla, tek nëna, tek vajzat e tjera, e tjera. Për shumë, nënën e Rominës e kemi shumë pranishme në emision, me filozofinë e saj, me kërkesat e saj. Ajo është ndërgjegja e dytë. Po, pra, me pyetjet e të mërshme që erë pasere i drejtonë Rominës. Sot ishte një nivel më lartë. Bëhe dhe njërë hapjën e... Sot ishte. Sot kemi thyrë rekord Guinness, por sezoni po mbaron pak nga pak dhe dikur do marim frimë. Po, nejse... Tani letë shojmë një moment kur nëna i kërkon diçka vajzës, por nuk di si ta shpjegoj. Merit që ka të qoj atje. Merit që ka të qoj atje, sa jo duhet atje ku ishte. Po, a që ka gjuaj nënave. Kam se smerë vesh fare atë, bra. Atë që thashe ke aty, e kuptohem. Aty të cepi, se e rohë të cepi. Pas derës. Sa komunikime të mblen këto urse? Po, pra, po. Të veçanta. Jo, let ngrej, dikush dorën që nuk e ka pas të loj komunikimit. E kemi endë. E kemi endë. Jo, dhe nga audienca, duhet këtë ta kemi parasysh. Po, po, hajde të kujtosh, tani atë, po kë atë pa atë, pra dhe si së të vjen të ndërmën, së më vjen në asë. Rina ta të Google-it ka shpikur dhe location-in, por në këtë rast nuk është të ty në punë.
nëna shqiptare kështu janë, janë domethënë dhe kur çajin të duam, pak të kështu thuat apo. Okej, se dje me shapë, e kuptuan. Apo jo. Mesazh i qartë. Se domethënë kemi ja gjithë kohës. Po duhet ta pyesin. Po, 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 po. Po, po, po. Kur thotë po jemi në rregull me këto, nuk ke gabuar disa herë me emra, më gjë nuk kam thënë gjë. Nuk e ndoj. Tani i ri do mbledhen këto. Po si ta kam bajtur. Por sa është data sot? Po, 29. Sot jemi në 29 qershor, domethënë. Ta mbajmë ta rrethojmë me të kuq. Dhe me ka plot që kanë nisur pushimet. Kanë ikur në plazh që në fillim të qershorit janë nxirë. Pse kanë nisur në këtë periudhë? Sepse është ka më pak dyndje, është më lirë e kështu me radhë. Përveç zonës jugut që është gjithmonë. Po. Është turpi, megjithatë, do të shohim nënat shqiptare që kanë nisur pushimet në plazh. Po, kanë bërë 5 valizë gati. Sepse ju duhet një nga ato, po nuk ka problem. Nuk ka, si lloj, sidomos kur marrin dhe enë të kuzhinës, po vetëm janë talent. Na kujtoj kohët u. Ajo pjesa e rërës, e zhytjes ashtu në rër, edhe hedhje rërës, vetëm sipër. Dhe shkelim një në plazh, po të them. Dhe shkelim një. Dhe kishte një vetëm. Po është mbuluar, është rërë. Sy tani unë nuk shikoj, unë mbaj Suze. Mirë tani, nuk është ky problemi jot, domethënë tani, me thënë të drejtën. Këtu në këtë emision kuptohet, ndodhen intervista, ka momente që shprehen dhe opinione, po jo gjithmonë janë të sakta opinione, dhe është momenti për të kërkuar ndjes, veçanërisht për në një shaka ose në një batut jashtë kontekstit që ne kemi lëshuar kur atë që nuk e njifte mbreti i Spanjës, do të lëshonte satelitët. Ke parasysh në imatëm ditët, pritë Marsin, mbaroi Marsi, erdhi prilli, mbaroi prilli. Ne morëm dhe të mirëshën që Marsi qershori. Dhe qershori, domethënë, dhe nuk janë nisur satelitët. Akoma. Por ai është larg pamës. Është larg pamës. Domethënë, ka thënë që jo vetëm satelitët, por do nisë çdo gjë, dron, satelit, çka ka gjë që fluturohet, do ta nisi në ajër, madje edhe reformën drejtësi e ka nisë në ajër, ka hedhë në ajër, domethënë janë gjitha i mban në ajër. Pra ata të spakut sot në mëngjes që ishin. I mban gjithë në ajër, domethënë. Madje edhe Maqedoninë e Veriut po e mban në ajër këtë periudhë që e shpalli Bullgari perëndimore. Pra është një talent për të nisur në satelit të gazifikuar. Për të lëshuar gjërat në ajër. Po, pra, po. Prandaj, le të shohim se si rikthehemi edhe një herë satelitizmit të adheut ton dhe të qiejve ton, që do ndihmojnë bujqësinë, ë, sepse për këtë punë, prandaj s'na ka as puna bujqësisë, kemi pas satelit. Po, po. Shkretet. Po tani me satelit, ë, do bëjmë namin. Po, po, po. Ja ta ndjek. Erësishme është i do të vimë ka qenë procedurat, më është çështje procedurat. Domthonë ka pas sepse ka ndash duket me bo me koncesion ose me prokurim drejt për drejt dhe ka mbet tek Ministria e Procedurës. Domthonë pa kjo është çështje procedurash, po. Edhe ai thotë. Nisën. E pra, ai thotë ju keni pritur kaq vite nuk prisni dhe pak. Ore, shqiptarët mund presin. Sa kemi prit? E sa do presim? Ne kemi pritur që në kohën e Ilirisë lasht, që po të shohësh artefakte, ka kështu ca figura që ne dyshojmë se mos janë anije kozmike. Fakt janë satelitët e legjendës, domethënë. A se më duken si këtë projekt ligje të lënë nga një qeveri dhe pas zbatimit. Po. Dhe do presim edhe pak, po satelitët do nisen, kjo është... Është sigurt. E sigurt the, është e pa diskutueshme, satelitët janë përpara, domethënë, apo jo. Nuk ka rëndësi koha edhe momenti, apo jo. Tani vetëm një gjë kam, vetëm mos përcaktohet muaj ose data. Sa i tha Mars, për shembull, pa i ka thënë Mars për 2024. Nuk ka nevojë të përcaktohet sezoni, sezoni i preshit, do quhet edhe do niset satelitit. Domethënë, në Mars mirë e kishte. Po. Në atë sezon. Po s'ka gjithë të presh të hajrit. Po s'ka problem, ka presh o më gjithë, do të rëndësishme është që. I kanë bjell. Do më më satelit të në likësa se këta të anët, do të gjithë. Shikojnë e cilë si në preshit. Pas pak, titut kërësor të gazetave satelitore dhe një edicion të shkurtër lajmesh. Më tej, pastaj dhe të tregojmë një histori shumë interesante, një surprizë që janë bëra për të. Sikur është destinuar emisioni që një pjesë të ketë kështu, e di shumë mirë. Edhe pak do të përfundojmë si telenovelë turke.
Indianët i kemi kaluar, gjithsesi bëhet fjalë për një surprizë vërtet shumë të këndshme, vërtet shumë të lezetshme nga vëllai i vogël i, domosë djali i vogël i familjes, curi i cili martoi vëllain e madh dhe nuk e dinte a do vinte edhe pas 4 vitesh si nuk i kishte takuar familjarët e vëllain e tij, i bën surprizë duke u veshur si Mickey Mouse dhe duke kërcyer me dasmorët, ata aspak nuk askush nuk e dinte që ishte ai, mendonin se ishte një personazh i animuar dhe ishte aty në dasëm për një për të kushtuar fëmijë, po për show. Dhe momenti që ai largon pjesën e kokës, kokorshë i del fytyra, filloi dhe të gjithë shpërthejnë lot, edhe mua që e pash, edhe gjithë që e kam parë. Gjithsesi, dasëm me të qartë. Po pra, i mbroti të gjithë dhe në fakt përveç emocioneve që vllai kaloi, sepse ditën e tij të rëndësishme, ditën e dasmës, pati edhe një surprizë të tillë, emocione të pakrahasueshme kanë qenë edhe për nënën sigurisht të djemve. Do t'i kemi sot të dy vëllezrit, Alfred Surri në fakt ta kemi lidhje nga Franca, aty ku ai jeton, është rikthyer sërish në vendin ku jeton edhe punon edhe studion gjithashtu dhe vllain e tij që pati dasmën, që kështu do të kemi të dy për përjetimet. Pastaj do ju paraqesim një gocë shumë interesante, shumë e lezetshme, e cila do të na vijë nga Italia. Po, do të ketë në Skype nga Italia Fiona Çakalli që për t'i thënë për t'i bërë prezantimin më duhet ta lexoj se e ka shumë të gjatë. Është sipërmarrëse digjitale, youtuber, ndikuese në fushën e tech business dhe automobilave, edhe gazetare mbi të gjitha. Është e bija e Tatiana Sulejmanit edhe Ludmi Çakallit, balerinëve të parë të teatrit, operas dhe baletit, por e ka nisur edhe Fiona dancing, po e ka lënë sepse ka gjetur veten e saj tek fusha e influencerat si përmarses digitale. Është një nga më të njohurat në Itali dhe më të njohurat të rrjetet sociale, sepse e shef Fionën duke bërë gjiro me makinat më të shtrenjta, duke prezentuar makinat më të shtrenjta, dhe është e çuditshme se si ajo vajzë di çdo gjë për makinat e shtrenjta. Po pra, ka një kontratë me McLaren. Urdo? Po. Mrekulli, mrekulli Fiona. Pastaj, do të kemi Valmira Ramadanin dhe Dhurat Sulejmanin. Po, dy vasha dardane që kanë sjell në Kosovë medalje të dytë, medalje të argjend në beach volley, në volejbolin në rërë. Për herë të parë në historinë e Kosovës, dy vasha që mbi gjitha janë dhe shoqet kushta dhe kam prej 8 vitesh që luajnë po bashkë në të njëjtën skuadër. Kanë një histori të lezetshme për të treguar. Ndërsa zona Florenca sot do të ketë kulaç me spinaq. Pa tjetër. Si mirë duket, shumë mirë, dhe pak djathë. Por dhe salat me pjeshk. Po e lecon, pa guzhinën, po brum ka, por gjithsesi. Në fakt është kështu, me në të gjushme me pjesën tjetër, me salatën. Albani, pastaj do të ketë në studio e Glenn Bicin, i cili është eksport prona, është paluash me antari bordit në area, dhe i do të na tregoj, qëfar duhet bëjmë, duhet bëjmë një shpi, po themi një vilë, një shtëpi private, një pronë private, apo banes, apartament, domethënë. Do të na shpjegojë me pronë private sa më larg. Po sa më larg, po kur vjen vëllezit e skifterizmit, atëherë po. Pa i shëblem pronë private aq larg, domethënë pronë private që do të thotë është gjë më e shtrenjtë. Po, aktiviteti skiftarve të duket aktivitet në krizë, do më? Po, i ka të gjitha këto. Nese, sot Albani kushtet për të vënë kamerë. Do na e tregoje. Për posë do na tregoje edhe kushtet, do na tregoje edhe tani në periudhën e verës, ku është më mirë të jetosh, ku janë kushtet më të mira për të jetuar. Si jetoj në apartament me këto murë, me këto gjela, po shpi. Aha, ti vazhdo në historinë e gjelit. Në studio, më pas për se dhe Brunilda Hoxha, farmaciste, e cila do na shpjegoj disa gjëra për ju çika. Maskat në kushtet të shtëpisë për njollat kafe. Të fytyrës. Tani që është diell, fytyra vetëm një njolla kafe. Dhe jo për vajzat që i ka zënë dielli dhe kemi formula 1, formula 2, formula 3. 3 formula, formula 3. Po pra 3 formula për të hequr njollat kafe. Po, dhe gjëja është shumë decisive. Po, sa domethënë, na thon të drejtën. Me jetë, le të marrim gjërat me radhë dhe të fillojmë fillimisht me titullin kryesor të gazetës. Pim në një kafe. Si duan quna. Si thotë. Se pas kam. Do të lexoj sot.